Selam hoxhë. Sa gjynah është me ta kontrollu kunata telefonin pa dijen tënde? Alejkum selam. Sa gjynah nuk e di. Nuk muj me thonë qekaq, ose qekaq, ose qekaq. Por e di që është gjynah, sepse kjo është me prek në privatësinë e njeriut. Kunata, qoftë gruja e kunatit, qoftë motra e burrit, se kunati i thuhet dyjave. Nuk ka drejtë te telefoni yt, bile bile na mundemi me diskutu burri a ka drejt apo jo. Këto janë me prek në privatësinë e njerëzve. Haram është. Nuk lejohet me prek telefonin e kërkuj me çel pa dije të tij. Përveç në raste të caktume prindi kontrollon telefonat e fëmijëve, ajo është mesele tjetër. Nuk lejohet me inçizu kërkan pa dije të tij, qoftë me video, qoftë me audio, e qëtë, me thonë, edhe me ja keqpërdor ato inçizime. Ke thonë kështu e me vendos telefonin që pastaj mi përdor ato inçizime që çka tha për ty filani ose fisteku. Ë nuk lejohet me i bë foto kërkuj pa leje. Me bo një foto tinza, fshehurazi. Të gjitha këto prekin në privatësinë e të tjerëve, prandaj nuk lejohen. Nuk lejohen. Nëse të ka çu diçka ty një foto, një video, një diçka, ti s'ban me transferu te tjetërkush nëse mendon se ajo mund të keqpërdoret. Ka raste kur është e lejume, për shembull, është të ka çu vëllai një foto ti ja çon motrës, ti ja çon babës. Janë gjëra të cilat mrena familjes që tolerohen. Nëse kanë bo video ose foto nëpër rrjete sociale dhe i kanë qitë sallamadi, atëherë secili e ban përgjegjësinë vet për ato foto dhe video. Por, ti nuk ban me prek në privatësinë e kërkuj, duke ja çel telefonin fshehurazi, duke ja kontrollu telefonin fshehurazi, duke ja lexu mesazhet, duke e inçizu audio ose video fshehurazi, duke i bë foto fshehurazi, të gjitha këto janë të të ndaluara.